Fshati turistik i Linit nuk ka kanalizime të ujërave të zeza dhe si pasojë 70% e tyre dhe ato të përdorura derdhen në liqenin e Ohrit, ndërkohë që 30% e këtyre ujërave janë të vendosura në gropa septike. Sipas banorëve, një situatë e tillë është krijuar prej shumë vitesh për shkak të mungesës së investimeve për sistemin e kanalizimeve në fshatin e njohur turistik. Ja ku është gropa ime septike e banjos. Po kështu se atij tjetrit ashu i pëlqen. Shtet s'ka, gjoba s'ka, vendimarrje s'ka, djali xhaxhajt e ka aty. Se këtu se s'ka vend këtu do tjetër për të. Tashi do bëhen kanalizimet dhe do sistemohen ujërat e zeza. Historikisht fshati s'ka pas kanalizime të ujërave të zeza? Jo, nuk ka pas. Me gropa septike ka qenë. S'ka ku t'i çojnë. A ka pas investime? Jo, asgjë s'kanë bërë. Flitet një me që të bojnë, po se kur. Investime s'ka pasur që të mblidhen. Dhe nga derdhja e banjove në liqen, iku dhe peshku, se nuk është vetëm derdhja e banjove. Janë dhe detergjentet e lavatriçeve apo të dusheve që lahemi, edhe e ndjen shumë peshku. Largohet edhe po edhe dëmtohet. Domosdo nga ujërat e zeza. Dikur këtu, unë e kam shpinë në breg liqenit. Përpara kam një lulishte, edhe është liqeni. Aty, do në liqen, dikur në dimër dhe në vjeshtë, po dhe në verë, ishte plot me peshk. Banorët gjithashtu bëjnë me dije se derdhja e ujërave të përdorura ka larguar edhe peshkun nga brigjet e liqenit. Ky projekt trajton mbledhjen e ujërave të zeza, nuk shkarkohen më në liqen sikur ka ndodhur deri tani, por mblidhen me rrjetin e ri modern dhe dërgohen në impiantin që i përpunon dhe është gjithçka e kontrolluar me puseta, me linja të rregullta. Nga ana e Bashkisë Pogradec bëhet me dije se këto ditë ka nisur puna për sistemimin e ujërave të zeza dhe të përdorura jo vetëm në Lin, por në të gjithë fshatrat e njësisë administrative Udënisht. Lini është një nga fshatrat më piktoresk në juglindje, i cili tërheq me mijëra vizitorë vendas dhe të huaj përgjatë 12 muajve të vitit.